Në kongresin e jashtëzakonshëm të Partisë Socialiste, Edi Rama tha, nuk pyes fare çfarë mendon BE-ja dhe nuk llogarit fare refuzimin grek. Tani, mos ndoshta ka ardhur momenti ti këndojmë Ramës atë këngën. Edi Rama ortun gjatë gjitha llojet e këngëve meritojnë. Gjitha llojet e këngëve meritojnë. I meriton. Ai ka përplas gjithë Evropën dhe ka ngrënë Shqipërinë në qiell. Jam dakord, më ador. Hajt. Hop. Respekt. Është qëndrimi më dinjitos për mua që kam mbajtur. Sepse kemi gjithë jetën që i mbajmë shpinën grekit. Dhe grekët shohin problemet që kanë me neve. Dhe pastaj të kërkojnë. Me greku në mirë kohë. Greku këtë përgjigje do. E meriton, a? E meriton përgjigje, kështu. Greku po. Ndërsa ka me të më thonë pra në imi. Pra sa u prish gjitha se që mendo greku. Ndërsa kemi mendo greku dhe ka fajnë në kapitalizmi europian që bënë ligje tila. Që përdur vetën një shtetë, ose një. Një e shumë, ne më shpullimi në Evropë. Goni, këtu jam besoj e njef, me bashkimin? Bashkimin Roka. Roka i cili do të qënë të falë. Ja ku e ke, Goni, këtu e ke. Kur? Jo, nuk po e shef ti, po të shofi video. E mi, të falë shumë, të falë, e pusë, e për qafoj, fort. Respekte, qa? Ka drejtë? Ka drejtë, a? Ka drejtë që për një shequjnë të më atë timarës. Felirë, belirë, prejtë belirë. Thot greku, thot on bëj vetën, thot nuk lejoj të Shqipërinë të hyjë BE. A pse kështu është? Po çka me belerin e ishte grek? E shqiptar. Do shkonte ajo kënga Edi Rama tum gjatë jeta nën. Ne jo, sa bo ala atje. Nuk o bo ala Edi Rama për me ikë nuk ongë. Dikur o bo Rama me ikë nuk ongë. Me e bo pensionit pensionistëve gjithë ka 300.000 lekë. Ramës edhe shumë lider të tjerë nuk i intereson e Evropa, se në qovë se ata do hyrë në Evropë, do t'u dali qushi nënës nga hunët për ato që kam vjetur. Asum do t'ja di për refuzimin grek? Për qa është greku, mo? Greku është vetëm një akropull që ka ngellu një histori e zgjeruar nga budalëku i politikanëve tanë, se Çamëria, Albanitasit që janë këthyre emër mbi emër çdo gjë që ka ndodhur, Greqia është vetëm një akrop, edhe një kali Trojës. Për mënyrën se si e shprehu kryeministri jon, a të shkonte ajo kënga? Edi Rama ortun gjatë jeta, apos? Shko, ma, sa dele ka Shqipëria, vallahile, i shkon po, edhe Rama nuk duhet të jetë vetë i kënaqur se po i këndojnë delet. Le t'i këndojë edukata, kultura e një populli që mos ta humbasin. Për Beleri një bën mirë, se të vesh një kriminal, të bëhet epi qendra e botës një kriminal si Beleri, që i ka shpëtuar me procedura, kurse ne jemi të pa, do më thënë të pa përshtatëshëm për të futur në Greqi, vetëm për emigracion të paligjshëm, unë për vetë, të tjerë si unë 100.000, imaginon, sepse kemi shkelur kufirin për bukën e gojës, kursa i ka vrar, i ka shpëtuar me procedurat dënimit, dhe pra te ka në regullë rama, kërë e anë tjetër negative, është ajo që ndodhë, se këta nuk duan që adinë për neve, ki rrezik të bëj djalin, të pres djalin të rritë që t'ja trashgoj, djali, ja, kurse Saliu, ja trashgoj vajzës e pam të gjithë, de facto është vajza kryetare e PD-s, si vjetë, vitin tjetër do t'ja trashgoj djalit, sekretari përgjithshëm i PD-s, po ju tek, edhe do këndojmë ne si popull, këngën muti ati kaki birin, zdeshki popull që i thirri.